Jën 23 pytje. Hajde, shuj. Për çdo pytje, i fitoni... Ka një karota. Tri karota. Tri. Kuptohet, nëse... Nëse përgjigjimet poa, nëse mundi mu përgjigje dhe ma, vonë me fitu ma pak. Vishkini me mlut, ma se me thonë, aman bërna loj se janë kanasosin karotat. Jo, hajde. Regjia, shkojmë? Jo, anë. A, banë. Qfar është? Sonë të është loja me gjë gjëza. Qfar tjerë, për nuk... A doni me udatë në dy ekipe, cili po ja qëllon, a qysh për kini qef me bo? A bo në trosh, shkajtë se. Krejt me njësë, gjithmonë për atë e, për në qënë të shjetë. Mirë, atër, merë një jepni propozimet edhe në fund të zgjatni njërin thoni ç'kjo është përgjigjja. Çfarë më ndonë? Domethënë çfarë gjithmonë para teje por nuk mund të shihet. Po, tash mund. Ai në dashur është më gjithë. Në grupe tash. Se i jam me kanë edhe mbrapa. Si fotuan në pozicionin diellit. Do të thotë. Falë nëse se di mazina me një, a më më përgjigj. Magi. Jo, me zveti, tonë një përgjigje keni më jap, se loja po bëhet. Hunda është. Hunda, kjo është para teje, fytyra është. E njëron syni, edhe pse shef e njëron. E njëron. Hunda, fytyra. Që pëtuni? Që pëtuni? Ojëri. Fytyra, fytyra. Ojëri. Në vakon. Qëfëse ka, kështu mundet mu pa. Qëfëse ka... Pytja për fundin të ora. Përgjigja, jo pytja. Në shëgutish. A gjithmonë për atë e për nuk mund shihet. Pra fëtyrë në shofin pasyrë. Una shihet. Fëtyrë në shofin pasyrë. Pa. Vish një sa nuk shihet kur. Edhe pësë është për atë e. Nuk shihet kur, s'ka shansë me po. Punën e shenë pas qyrë, po mund është edhe kështu mi pave. Pa pas qyrë. O, bravo. Nësë është fatja, të shka. E, mos janë kështu më. E, armja. E, bravo. Bravo. Fatja, i ka se fatja, të shka. E, armja. Me garota. E, armja. Shuni, brevish, po. Po, na do të me thuj, që shuni? I fitum, kritëse. Ma të pasi. Trecë zopë. Këtu më apes, këtë bjerë. Loja mirë, pjo pëlqena. Shumë. Zaven zbab. Po. Kur do një njës një këta me karota. Oke. Okay. Edhe muni me marveshe mi bo një listë cili po e cili dyti, cili treti. Po. Ai që hin, për mjë zvoglu dhe juve kohën, du i mi abo me... Me shtrydi. Me blender dhe mi abo kështu si lëng. Po. Lëng karota? Më mirë të hash. Po s'gudzoj. Jo, kështë gudzon më. Nuk gudzon, këtë duhet me bo ashtu si është që më beba. Po ashtu duhet Okej. Okay. E ardhmja. Kur së në shem? Shkojmë tjetërën. Ku mund të gjesh shtete, qytete, rrugë dhe dyqane, po jo njerës? Në Antarktikë, s'ka atje... Jo, s'ka shtete. Asë nuk ka qytete, jam është do baza. Në Antarktikë, s'ka njerës. Vish po. Fotografi. Po dhe njerës në fotografi? Harta. Në harta. Në harta, pa qytete, shtete, rrugë, në harta. Edhe tri. Ma shpetë e gjete, tri ma të mdoja. Po, dhe se i kom shumë arak. A i donë? Shkosan ma të një. Shumë kora, në supi e kësha bile i largojsh. Shkojmë tjetërën. Jom i gjatë kër jom i ri dhe jom i shkurt kër plakëm. Qëfar jam unë? Qiri. Jo, pe qiri, se vese. A më dëni me thonë qiri? Je. A? Pa e një qëpëm e një. Qiri. Qiri. Qiri ju. Qiri. Po. Qiri. Qiri ju është, po. O, qiri. Qiri. E, o, këzënë për Shangari, pa. Mirë, gati për dy orë, botë Shangari, pa. Hade? Në qëpar është letë për të futur, por vështirë për të dalë? Në burg. Ja, ma. Del në përheka si Elbedina. Është vështirë më futë, është shumë vështirë për më futë, po... Letë më futë. është shumë letë për më futë, në falë. Të lashe, në probleme. Të lashe. Të lashe, pra. Po, të lashe. Po që e të lashe. Masë se qëllohëm me të parë një matë vukën. Të lashe, një për mua. Të lashe. Tjetra, hajde ma aktiv.
Nëse hidhni një gur të gjelbër në detin e zi, çka ndodh? Është një proces shumë interesant. Bëhet deti gjelbër? Në detin e zi, qofse gjun një gur të gjelbër, çka ndodh? Bëhet... Fundoset. Bëhet gur i zi. Jo, më. Mos e ndryshon ngjyrën detit. U i kalt aty. Ose bën valë deti. Deti zi është. Deti ato po valë dhe pa gur. Nuk është ngjyrë zezë deti zi, domethënë është ngjyrë të katërt si detet e tjera, veç ka kripshmëri më të lartë. Ngjyrën e ndryshon. Mish mund të ndryshon. A më guri gjelbër. Ngjyrë gjelbër çka? Unë di. Jo, ka si që janë gur çmuar, gur çmuar. Të çmuar po, por gur gur normal. Nëse hedh një gur të gjelbër në detin e zi, çka ndodh? Trazohet. Ja, për procesi i parë çka ndodh? Fundos. Shkrim? Lagët guri. Po, lagët. Lagët. Ba! Ska karota. Upi. Pa, pa. Pa, pa. Upa një shto. Shumë e thjesht bërë kja? Po, laj, sërën. Që kja gjelë për të rrëmë. Për mjë, për mjë. Ani, po ma shpoj lagët, mos në isan e tjera. Ja, han, peshki, ja. A dhe aj peshki që han? Peshki gërën gërën e si vogën? Po. Shkoj me tjetërën. Është ma letë se penda. Por asë njeri o me i fort në bot nuk mund të mbaj më shumë se një minutë. Fryma. Ajre, po. Oksigeni. Fryma, ajre, fryma. Jo, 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 jo. A për pajtoj? Jo, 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 jo. Ka njerës që e mbajnë më shumë. Ka njerës që e mbajnë më shumë. Se një minutë. Ka deri 5 minuta maksimum, po shumica... Po gjë gjëzo, kjo gjë gjëzo zakonisht nuk i ka rekordet botnore. Po, po, fryma. Fryma. Po. Fryma, rja. Ajde, tre tjera. Dënë me lujta, no? Po, po, hajde, po, hajde, po. Dënë me 3 minuta është. Po, dëkë, pa, nëse kjo gjëgjëzë. Dënë të jetë, dëshka është? 23, ku po. 23, a? Dënë të, jo, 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 dënë të të shumë. 23, ku mëjtë. 23, shumë. Ma, dhe mu pëmdo këtë 23, po nështë është. Nuk e di sa. Dënë të shumë, rajtë. 23 minuta, jo, jo. Dënë 8 minuta e di. Ha? Dënë 8 minuta. Në dhonë e di pa fërsesh, po ndoshta. Ndoshta ka dhonë e du. Do të shikoj. Vazhdojmë? Ka dhonë e sirenë. Të përket ty, për njerës të tjerë përdojnë më shumë se ti. Çfarë është? Emri. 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 Bravo. I ka lajshën kja. Tre të vëgjel. Për mu jenë ata. Ha? Për mu. Ta i hani ma ka lajshën. A dhe shkojmë tjetërën? Sa muaj i kanë nga 28 ditë? Gjithë muaj. 12. 12? Krejt. Krejt, krejt, krejt. E shkurë të i ka 28 ditë. Jo, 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 ka janë të gjithë. Gjithë i kanë krejt. Gjithë i kanë krejt. Krejt. Do ma të gjithë. Sa muaj i kanë shkurë? Krejt i kanë gjithë. Kanë 28 ditë. Të gjithë. 28 ditë edhe ma shumë. 28 minimum. Të gjithë muajt. Okej. Pyqet kalashme kanë qitë e gjia. Në moshet koshin. Po ja, 3-4 satë. Mujë që dhejnë më në gjësë. Shkojmë. Nëse jeni duke vrapuar në një garë dhe e kaloni personin në vendin e dytë, në cilin vend jeni? Dytë. Dytë. Në vendin e dytë jeni në garë. Dytë. Dytë. Dytë jeni të tretë, pa një masë të kalorë. Dytë. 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 Albios, që shke? Pa, po thot në skalani person në vendin e dytë, ti vjen më kon i pari, jo. Jo, dytë, jo. I dytë, të në dytë. Lësë, shumë e mirë. I pari, i dytë. I treti. Ti e mëra pa dytët. Edhe ti qëfë se kalon vendin e dytë. Në cotin një? Në dytë. Në dytë, unë të kalu që the, kë me kalu i dytë i më dalë i bërë. Me shëllam të jetë. Aaaa, e që me. Tri karolë. Ajde tre tjera. Që një ma se kjo a thjeshtë, të i kemi qitë thjeshtë, se për me smihu për dhe ne ovesë. Tre dvogle. Jënë kënë tre kërmila të hecë. Të ngoj, të bogora. Edhe të më rrinë në fund aty në cak, kërmili që deli pari, thotë, une, jemi, thot, nuk e kom asë një kërmjell për para, i kom dy për mas. Vjej dyti, thot, unë e kom një kërmjell për para, një për mas. I treti, thot, unë i kom dy për para, dy për mas. Që shoha mundën? Ashtë. Ashtë, thot.
Shumë i ngadalshëm në shtaj. Po të po qysh? Me Loani. Tani Loani. Në shtaj s'ka po a i pari lërgë. Në shtaj është e fillit... Vart me cëmë më skype dy sytë. Pse i pari për thotë se kom kërkon për para dy për mas. I dyti për thotë i një për para një për mas. I treti për thotë i kom dy për para dy për mas. Qikë me... I dëshpun. Qysh? I dëshpun. Po sa shtu i ka për para, dy për para, a i është vetë mrapa i tretit. Ashtu është sa? Dhe dy për thotë për mas me ja. I treti, përveç që ka qenë mrapu si keq, o kona dhe rancë, ka rajtë. E kushën zorin rancë, ashtu se. Kushën zorin rancë. Rancë ose smumët, ku janë tre vetë kërë. Pytja të tjetër. Shkoj me pytjen tjetër. Nëse e kom, nuk e ndoj. Nëse ndoj, nuk e kom. Ta është. Kja është të komplikur. Që ta është unë s'pidi. Nëse e kom, nuk e ndoj. Nëse e ndoj, nuk e kom. Pore. Nëse e kom poren, nuk e ndoj. Nëse e ndoj, nuk e kom. Nuk e kom unë. Pore, ja. Ja, ja. Se e kom, a vede e kom. Pidi cila është, po, a pidi një. Nëse kam, nuk e ndoj. Nëse ndoj, nuk e kom. Sekrete? Fjallë? Ha? Sekrete, fjallë. A, po, kusha sekrete? Ajo, tha, po. Sekrete? Se nuk kom ma sekret, në kërështë. Përgjigja? Bravo. Përgjigja, përgjigja? Bravo, përgjigja! Bravo, përgjigja! Bravo, sekreti. Edhe plus 3. Ama shumë i kone fort, që një pishpis. Bob, plus 3, se qitë ato, para kësa here, ato me gara, 1, 2, 3. I ki qitë po, që i qitë api vetë me vitë. Jo, jo. Po a? Jo, jo, prej aty hitë i qitë aty. Nese, nese, nese. Mirë, 4, se që e ditja e shumë mirë. Pësje be? Be? Më zbojile, si këqyën. Hate tjetërën, ako mo, kush mund të rruj 25 e në ditë, po përse i të ketë mjekër? Arditi. Kush mundet më rru 25 e në ditë, po përse i të ketë njëka? Përbe? Përbe, pa Arditi. Dhe Arditi të thash për që atër pash Arditi. Ajde të në tjera. O shtopshin të rodat. Nuk kini me fitu tjera që ka shkallaj. Kjo keve sa mjë jo. Po të pak të në këtë të marim. Tjetërën? Nuna Ine si ka 7 qika. E por është Dada, Dita Dede, Treta Dede, Kotra Didi, e 5 Dudo dhe 6 Dudi. Si që e të vajza 7? Ina. Ina. Dada, Dede, Dede, Didi. Po, nona e Ine, se dhe Ina është vajza, për që ta shkon. Po vetë për emrin e nonës, veç për emrin e vojzës. Edhe unë menova ti. Mirë. Very good. Ha? Po dhe Ina. Ina. Ina, pra. Sa është Dodo? Po, dhe thash Ina, unë. Ina... Qa? Dhe tri. Shkojmë tjetërën. A ka mo? Qenje e gjallë që mund të pi uj me këmbët e saj. Po, bretkota pin edhe me lkur. Nuk pin veç me... Nuk e dina shtonë është bretkota. Qenje e gjallë që mund të pi uj me këmbët e saj? Qenje gjallë që mund të pi uj me këmbët e saj. Breshka. Breshka pi me koma? Aja së në që dhe të së në kam. Aja për, ha? Ki gurë e pi me kam. Që pi në uj, nuk pi, po që la... Që mund të pi në uj. Se për mes likurës se dhe... Njeri mund të pi. Majmoni në ashtu. Jo, jo. Po mërë e kopë në komurë. Se po. A dini asë dini? Ose nështë ta prej komve e bjen uj në... Po që e dhe më... Qenje e gjallë që mund të pi uj me këmbët e saj. Elefantin është atë tigri. I ka noçkën. Elefantin të qysh me kom, kështu me. Ka noçkën elefantin. Ani kinguri, kinguri e rrën kom. Ta shket kof shtu një përmenim, me menu cëmë. Një sekund të burë, një sekund. Po, sa dhe qka, qenje e gjallë. A dim as e dim? Ta më me më. Regjia? Bajgullë. Për të tashtë e më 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 Bam. Oh. Wow. Oh. Sa pjesë më ka shkuar në street sa. A ti po na i them tu është rit degën aty ajo po. Është çik. Nice. Te ama pra. A karota të karota. A dhe edhe një.
Nuk qita se se qëllut. Më stuj mas në te, o zëbob. Hia? Qfar zmadhohet, për asë njerë nuk zvogluat. Njeri. Vrime a zezë. Më rritë edhe nuk zvogluat. Jo, njeri, mundet edhe mu zmadhohet dhe mu zvoglu. Mundet. Në pleçni, për shemë, mu zvogluat. Musha. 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 Bravo. Musha. Bravo. Bravo. Musha, bravo. Ti s'ta më dhan vjet. Ne për shkolla, bëj edhe fama. E do më i bësh te jo me Shangaj po. Këtë ti gjatë të bote. 1 2 Edhe për dy pyetje gjys kom Shangaj pa. Na do të më përfundu sonte këtë pyetje, po do më përfundu. Sonte vdo këta? Jo kaloj na të ndreshme. Sa më sot këtë korpën. A ka më pyetje? Cila rrotë e veturës nuk levis kër këthejet djathas? Rezervë. Rezervë. Aja, po, e veturë, e veturë është? Rezervë. Cila? Rezervë. A, së njën, këtë të levizin. Njona, këtë mbrapa... djathas, kër të këthejesh nuk leviz njona. Që është një... Këtë mbrapa dë, nuk të vizin, më vërët për i makikës. A, dy mbrapa. Dy mbrapa. Më vërët për i makikës. Dy mbrapa. Dy mbrapa. Normal. Rota mbrapa. Nuk sillet, nuk sillet. Ato të para të kanë direksion. Ose ato të para ose të mbrapa, domethënë. Nuk nuk mbrapa. Ato si lëvizje. Çata rezerva. Lëviz. Rezerva pra. Rezerva tha po çapo po çervese ku po. Në Ivana. Po jo Steve, Po jeni në autë që peçëllojë shpejt. Rrota rezerv nuk. Çe për gjë kësaj që peçëllon ti dvagjën. A komo? Mija që në të dhëtë grekë. Po dhe të vëzhla gjithë mija. Ska problem, le të bojmë pytje se him bosh. Sa lukës, një njeri mundet me ongën stomak bosh? 4 ose 5. Sa, që kjo është, që ta... Asë një që ofse se dini që ta, kam jo marrë. Yes! Ja, që është. Asë një pra, ma si që të pytje që ta. Ashtë shumë e fështirë një ditë. Nështë ta një litër mundet... Sa lukës mund t'jani në një stomak bosh? Që është natje, bosh thot. Që është natje, thot, je? Sa lukës mund është me hongër, në barkë thot. Sa të ngopemi? Ha? Sa të ngopemi? Sa të ngopemi? Dy, sa të ngopesh, ti? Sa të ngopemi? Ti? Me dy, ti? Komplet. Ti? Komplet. Komplet atë tos. Deri, sa të ngopemi? Sa të ngopemi? A dhe a fotuj, përste. Me lukë. Sa të ngopesh? Sa të ngopesh? Me një lukë. Po dhe me lukë. Bravo. Po pse me lukë? Një sekundë, një sekundë, sa lukë... Aha, pa, pa, sa lukë. Po dhe është lukë, sot në lukë është kam. Asë një. Me lukë, edhe unë për ta me lukë, jo me shumë lukë. Po sa lukë kësë mund është me unë nga stomakë bashkë për ti? Si do këtë kalaj, po së është bashkë kalaj? Në zëtë. Sa lukë. Asë një lukë. Dhe sa të lukë. Asë një lukë, hesë. Me një lukë. Një. Po dhe? Dhe të mi lukë. Si të ha një lukë. Mo nuk ka stomaku bësh, dytën se ki më bërë. Një lukë më thashtë, një ose dytë? Jo, nuk tha. Ose s'ka. Nuk ka mo stomaku bësh, si ta lukën e bësh, s'ashtë mo. Një, më fillem të. A ka mo rëzhia? A ka mo? Me e pushim dhe jetoj, me e pujt dhe vdes, qëfar jam? Zja, jara. Me e pushim, edhe jetoj, me e puj dhe vdes. Zjarë. Qëfar jam? Zjarë. Miu. Jo, kryesat për ujë, zjarë. Miu, se miu ti hedhë, ushqim hedhë, ushqimin ja po me hedhë miut. Zjarë, ima se kur je zjarët. Dru. Edhe miut që kur je fikuj. Zjarë, oke. Fiket. Zjarë. Zjarë, më ina. Bravo. Miu, pen ujë, po. Që një që ta folë aty para, që qita një ma tepër për marrë. Ja që ato të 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 Dyja në një moment, rasti. Por asë njëherë në një qëndë vjetë. Rasti. Ullatë të vjetë. Rasti.
Më si pëngo publikot. Falë. Hajde, hajde, hajde një alë, ma gjo. Një moment. Qëvar jenë një një minutë? Në gjarja, rastës. Vdekja? Jo. Në rastë, nuk e bërë. Ja, më shkohë. Mundë se me koni edhe e klip. Qka ka... Dhe më tonë, qëpa vjen? Në një minutë. Qka ka në një minutë? Sekunda. Qka ka... Pas. Dy në një moment. Pas një herë një një... Fryma, ojri. Diçka për jetes të bukura, që s'të vjen ma... Që të upëm të projnë, pi marrë më vetja. Jo, ma jo... Që ta se dini kur. Ma, që ka zonë apo? A thash më shronja më? Bravo. Ku shë thamë, re? Jo, shë thamë. Që e, kjo e tha? Minuti ka një, në moment dy. Edhe... Qa? Një, dy, në 100 vjetë. Së është asë një. Ani, asë është momente. Se kena dita asë asë. Se kena dita asë një. Ani, me ne kemi përmend. Ja, ja, se kena dita asë një. Mëje, jo momenti. Mëje ne kom përmend momenti për jetes, thash. Që tu i kini për shpis, pipini cigare me ju edhe eca. Një bërë.